O que ka grumbullu gjithë pushtetet në një dorë. Praktikisht, dhe më thënë, avash, avash, shumë me zvarritje, ne po i afrohemi një diktature, nuk është nevoja që t'jenë pa tjetër si diktaturat e vjetra, ose diktaturat në kohë moderne, marrin lloj-lloj forma, që dhe më thënë. Ose nuk po e quajmë në është diktaturë, po po i vejmë një demokracie cungume.